diplomuar në universitete publike dhe ato private do të ketë mundësi për punë praktike me pagesë për një vit. Në këtë mënyrë, nisi prezantimi programit qeverisës të koalicionit LDK AKR Alternativa në përmbyllen e fushatës parazgjedhore në kryeqytet. Kandidati për kryeministër nga ky koalicion, Abdullah Hoti, u shpresë me këtë fitore do të shlirojnë të ardhmën e fëmijëve. Të dashur qytetar, fitoria e këtij koalicioni është fitore e qytetarëve të Kosovës. Me këtë fitore, ne shlirojmë të ardhmën e fëmijëve tanë. T'ju garantoj se askush nuk mund të shkel mbi të. Garant për këtë jemi ne së bashku, jemi brezi i Republikës. Unë jam nderuar dhe vendosur për të çuar këtë projekt për para. Jam nderuar për besimin që më është dhënë, për të finalizuar projektin e presidentit Rugova. Betohem para juve sepse unë do e mbaj fjalën. Hoti kërkoi mbështetjen e qytetarëve më 11 qershor, siç tha, për të mos lejuar më kapjen e shtetit. Unë jam vetëm njëri nga ata që jam i dashuruar në vendin tim dhe në familjen time. Të dashur qytetar, për të realizuar këtë projekt të madhërisëm, na duhet patriotizëm qytetar. Që të mbrojmë votën tonë, që të mbrojmë lirin tonë. Përmes kësaj, ne mbrojmë mundësit e tona të barabarta. Përmes patriotizmit qytetar, ne do të sigurohemi që e lëmë me njanë ata që na kanë penguar kaq gjatë. Kosova ka nevojë për një rrugë të re politike. Është brezi i Republikës që do ja ofrojë këtë perspektivë të re. Unë e kam marrë përgjegjësinë për këtë bashkë me partnerët tanë dhe unë e mbaj fjalën. Nuk mund të lejojmë me tutje dhunimin e lirisë sonë. Nuk do të ketë më indiferencë ndaj shkeljes së lirisë dhe drejtave themelore të qytetarëve të Kosovës. Ky është rasti jonë për të realizuar ëndrën e lirisë. Ne duhet që me datë 11 qershor ta qlirojmë veten tonë dhe shtetin e Kosovës, institucionet e Kosovës nga kapësit e shtetit. Një herë për gjithmonë. Kryetari AKR-s Begjet Pacolli u shpresë do ta bëjnë Kosovën madhështore. Me fitoren dhe me angazhimin ton do të bëjmë Kosovën madhështore. Para se të vija këtu, pata një bisedë me fëmijët e mi. Ata duan që të jetojnë Kosovë. Ata bile sot morën rrugën për të arritur këtu në Kosovë. Unë shumë kisha dashur që fëmijët e mi të jetojnë gjithmonë këtu në Kosovë. Mos të kthehen më. Dhe perëndimin ta vizitojnë vetëm si turist. Mos e lëni pa dalë me datën 11, këtë po e përsëris prap. Është një moment i rëndësishëm për kthesjen e madhe për rilindjen e Kosovës. U interpretuan edhe disa pika artistike. Në mbyllje të fushatës, kandidati për kryeministër nga ky koalicion, Abdullah Hoti, u paraqit në skenë me familjen e tij.